Plagosi me thikje zhidjeqari në lokal shkak konflikti qastit, arestohet autori me precedent penal. Një plagosje me thik ka ndodhur pas dite në sotme në rrugën 4 dëshmorët në Tiran. Si pas policis mësohet se 20 vjeqari Eliot Gjafa me precedent penal ka qëluar me thik, 60 vjeçarin Agron Doçi. Mësohet se shkaku i plagosjes ka qenë një sheri qastit, ndërsa të dy personat kanë qenë në një lokal në të njëjtën tavolinë duke pirë alkol. Në datë 12/10/2024 e thorës 18 në rrugën 4 dëshmorët shtetasi Eliot Gjafa rreth 40 vjeç, dyshohet se pas një konflikti të qastit ka goditur me mjet prerës shtetasi Agron Doçi 60 vjeç. 60 vjeçari si pasoj është dëmtuar dhe ndodhet në spital në kujdesin e mjekve, ndërsa autori dyshuar është shoqëruar në komisariat për veprime të mëtejshme njoftoi sot policia. Grupi hetimor ndodhet në vendngjarje dhe po punon për sqarimin e rrethanave të ngjarjes.